I kan inte gruva det listan serbe, tjaja list serbe, så kan inte gruva sot, på ju noll aprovimin e ushtris Kosovës. A është edhe një autogol, edhe që kjo? Autogoli për... Listën serbe, për parlament që e noll. Autogoli për themelimin e forcëve të armatosura të Republikës e Kosovës është ka ndodhur në pranverë të vitit 2014, vëtëm letë sëqaroj, kur unë kam qenë kryeministër, i kam bindur gjitha komunitetet që të mbështesin të themelimin e forcëve të armatosura të Kosovës, kanë qenë 25 deputet, janë dakorduar, edhe bashkësia ndërkombëtare na ka mbështetur, NATO ka thosë që është vendimi juaj, ne mirëpresim, pastaj disa parti politikë opozitare në të kohë që kanë qenë, nuk kanë votuar për themelimin e forcëve të armatosura të Kosovës, me arsyetimin se po fiton po ndër politik. Për cilën parti i keni fjalën? Ata që kanë qenë opozitë në atë kohë. Këto opozita? Një pjesë opozitës, tash nuk dëshiron se jam presidenti i vendit, nuk dëshiron as rrethon të fus debatë të cilat mund ta ndezin skenën politike, po merrni transkriptet e punimeve të Kuvendit të Republikës së Kosovës, të deklaratave të liderëve opozitar në atë kohë dhe sot mos themelimi i forcave të armatosura të Kosovës është produkt i atij autogolli politik të interesit të ngushtë politikës ditore dhe elektorale. Kjo nuk e justifikon. Opozita e kofoj se s'kemi ushtria, po? Opozita të hershme. Sot nuk e justifikoj asë listën serbe që silët kështu, por në atë ko... Opozita atëhershme është këta që jënë sot partnership me juve.